Right now while you're sitting on my chest, I don't know what I'd do without your comfort. If you really go first, if you really left, I don't know if I would be alive today. With or without you like night and day, we didn't repeat every conversation. Being with you every day. Ambra Meda Vajza e cila na mësoj të gjithve se mund t'ja dalin ban çdo pengese të kësaj jete. Vetëm 17 vjeç, ajo u diagnostikua me një sëmundje të rrallë që ka prekur vetëm 130 persona në të gjithë botën. Nëpërmjet videove sensibilizuese në rrjetet sociale, ku Ambra shfaqet pa flokë, por me mesazhe të cilat goditën në zemrat e të gjithve, që më pas e ndihmuan jo vetëm nga ana monetare për trajtimin që kushtoi plot 180.000 euro, po edhe nëpërmjet lutjeve të tyre dhe mesazheve që jepnin shpresë për të vazhduar betejën e ashpër. Dhe falguzimit e dashuris për të jetuar, nuk e priti fundin duar kryq, por e fitoj këtë sfid me tumorin, duke ju rikthyer jetës plët shprejs dhe ëndra për të ardhmen. Tashmë kanë kaluar ko, dhe Ambra ka filluar jetës e të gjithë moshatarët e saj, duke u zgjuar çdo mëngjes plot energji dhe pozitivitet, me motivin për të jetuar jetën deri në detaje. Ambra ka kaluar tashmë shumë kohë që prej situatës që ti ke kaluar dhe tani jeta jote është komplet ndryshe, ke filluar të kesh një rutinë tënde. Çfarë bën Ambra që kur zgjohet në mëngjes? Në mëngjes jam në shtëpi, mundohem të zgjohem me lumtur, le të themi njerëz zgjohuni të lumtur, është e rëndësishme që ne të kemi një pozitivitet që kur nisim ditën. Nuk mund të them që gjithë ditët e mia janë bukur, por ama edhe nëse unë jam e mërzitur, vë një fat mirë verçani, një remzi osmani që është kryntarja më preferuar nga këto popullorët, kërce dhe nisë ditën bukur. Po se nisë ditën bukur, nuk do vazhdo ditën bukur. Pastaj merrem me shkollën. Kam thënë që kam dashur shumë të vazhdoj mjeksi, mirë po thash Ambra më mirë vazhdo informatik. Një degë që është e mirë, po nuk është aqëlloshme sa mjekësia, ose nuk doja të jepesha shpirtërisht në atë gjë dhe të lëndohesha në fund, sepse normalisht nuk do të shikosh vetëm suksese në këtë botë, në këtë profesion, por do të shikosh dhe humbje. Dhe kjo për mua ishte pak sa e vështirë, thashë Ambra më mirë, jo, gjej një mundësi tjetër për të qenë pranë fëmijëve ose pranë dhe atyre që kalojnë betejë nga më të ndryshme në jetë, nuk do të thotë vetëm nga ato të sëmundjeve, dhe thash pse jo të jesh ndryshe afër, jo të jesh me mjekësi. Ndoshta nuk është për mua mjekësia 100%. Ambra, ti premtove publiku që do të shkruash një libër, në fakt, me gjithë ato sfidën që ke kaluar këto vite. Çfarë do të ndodhi? Do të nisa ta shkruaja librin, por nuk mendoja që e shkruajta aq perfekt sa duhet për të qenë ndjeshme për atë që e lexon. Pra ai që e lexon duhet të futet 100% aty brenda dhe të kuptojë çfarë un kam përjetuar. Dhe mendoj që do pak kohë që un të realizohem dhe pak nga ana profesionale ose të kaloj diçka në jetë që ta bëj në formën e një biografie. A ke menduar një herë që të kesh një blog të ndin që të merresh me modën, me make-up? Me shumë pak para mund të vishesh bukur, mjafton të kesh idenë e kombinimit, shpirtin e një artiste e për të veshur bukur. Edhe nuk e di kur vishem mirë, ndihem mirë, kjo ka rëndësi, nuk është se vishem për të tjerët, vishem në radhë parë për veten, për anën time shpirtërore dhe pastaj pse jo. Go out, have fun. Ambra, me që jemi këtu te liçeni edhe po shikoja këto pemë të bukura, këtë ambientin e mrekullueshëm, a merret Ambra me aktivitet fizik? Vjen këtu në liçeni ose në palestër? Po, dy them që natyra më inspiron shumë nga ana shpirtërore, po ana fizike të mban të fortë. Edhe le të themi që sporti është shumë i rëndësishëm në jetën e çdo kujt prej nesh, ndihesh më energjik, ndihesh më i fortë, por dhe kickboksi që unë ushtroj, në fakt gjatë verës nuk e kam ushtruar por do ta filloj së shpejti, është një sport shumë femëror, jo femëror nga ana fizike, por për karakterin që ka si sport, pra të bën të jesh e vendosur dhe të çlirosh të gjitha ato energjitë negative në fund të ditës. Ke menduar ndonjëherë këtë botën e televizionit të prezantosh diçka ose mora vesh që ke dhe qef shumë aktrimin, në diçka tillë? Unë i dua shumë kamerat, më sa duket dhe kamerat më dua shumë mua. E kam menduar pjesën e televizionit, po duke qenë se informatika është pak degë vështirë, edhe kam dashur që të jem 100% aty, edhe mos t'i bëj dy gjëra sepse ndoshta njërin do ta lë pas dore, them të mbaroj këto dy vite të bachelorit dhe pse jo të futem në televizion, qoftë do jetoj në Shqipëri. Pra domethënë e ke një mendim kështu që të largohesh nga Shqipëria? Po gjithsesi po ndeta pa televizion nuk do rri. Kam shumë dëshirë duke qenë se kam që t'jem një artiste, do më të merrem me aktrimin, unë dhe aktrimin e kam shumë qef, nuk është se më zhdëndë një rasti që të bëjnë në një gjë lidhje me aktrimin, por që në shpi gjithë ditën aktroj. Ambra, ka shumë njerëz që po kalojnë të njëjtën situatë që ke kaluar ti më parë. Çfarë mesazhi do t'i jepi atyre që të vazhdojnë të luftojnë për jetën e tyre? Po, unë në fakt gjëja e parë që do thoja është njerëzit
ta mendojnë dhe këtë pjesën që duhet bëjnë kontrolet vazhdueshme. Duke se ne jemi në muajin kundër kancerit të gjirit, po jo vetëm për atë lloj, për çdo lloj tjetër, njerëzit duhet të shkojnë në spitale. Vërtet jeta mund të përplasë njerëzit me shumë gjëra, por e rëndësishme është të buzëqeshësh. Asnjëherë nuk i diet dhe nuk e kanë idenë njerëzit se sa të ndihmon ajo gjendja shpirtërore që ti ke. Në kohën kur isha në Gjermani kam menduar çdo gjë siç po ndodh tani. Kam menduar që unë do bëhem mirë, edhe çdo gjë do t'ia dal. Ndoshta ka shumë njerëz që në fillim e mendojnë këtë pjesën që jo, unë nuk mund t'ia dal. Unë them që po, mund t'ia dalësh. Mjekësinë kemi vete njerëz që të duan dhe të inspirojnë. Pse jo mos të trëmben të nxjerrin foto ashtu siç janë, edhe pa flok. Unë i thoja vetes ambra kështu s'do jesh kur. Buzëqesh, pra është një gjendje që do kaloj shumë shpejt, edhe dua t'ju them njerëzve që aty kur mendojnë se asnjë gjë nuk mund t'ia dalim ban, aty fillon gjithçka. Mrekullia është brenda secilit prej nesh, duhet jetojmë, të buzëqeshim, edhe nëse mërzitemi është gjë e mirë, e kuptojmë vlerën e çdo momenti që ka secili prej nesh. Kemi një dhuratë shumë bukur edhe besoj se ta fikon dritën duart. Pse jo ta jetojmë? E kemi mundësinë, e kemi jetën në duar, zgjoni, përqafoni atë që doni, edhe thjesht jetojni një jetë të bukur. Edhe nëse sfida vjen në derën tuaj, thuaj një sfidës, jam më e fortë, s'ka gjë që më rrezon. Ambra i motivon të gjithë ata që po kalojnë të njëjtën situatë me të, që të luftojnë e sipas saj ka gjithmonë shpresë.